Përshëndetje miq dhe mirë se po takohemi sërish këtë emision, pra këtë të shtunë në kuzhina jonë. Sërish jemi te Flura, sepse Flura pas ka menu të bekat dhe shumë e shumë reshita që dëshiron me nda me patjetër me shikuesit tanë. Pra ne jemi bërë si në shtëpinë tonë, normalisht që ne gjithmonë e falenderojmë Flurën që gjenë kohë për neve, edhe po ndanë reshita bashkë me neve, pra gatimet e saja të veçanta që i gatuan enkas për emisionin Kuzhina jonë. Dhe ju do të thoni pse gjithmonë Flura, sepse Flura është shumë e zonja. Pa përtes, na thret dhe komunikojmë bashkë edhe nuk përton për të gatuar, madje edhe për ta pauzuar biznesin e saj atë ditë që merret me neve. Normalisht ne pak i hym në hak, por shpresoj që na bën halal edhe të falenderojmë pafundësisht që gjen ku me na prit. Sot çka ke vendosur me na gatu Flura? Ne rrallat me mish të bardh. Një rrallat me mish të bardh. Kjo pra një recet pak më ndryshe dhe pak më moderne, jo krejt tradicionale. Pra për me tregu që Flura din edhe gatimet moderne, jo vetëm tradicionalet, atëherë ta shofim se çfarë çenka kjo rolada me mish të bardhë. Pra të shofim Flura, si gatuhet kjo? Çfarë ke aty? Këto kam mish të bardhë, marinon me melmejsa, pra, viget, biber, zi. E ke blu? Po, e kum blu. Pra mish të bardhë, e i marinon me melmejsa, po, edhe i blu, mishi po. I bardhë i pulës. Edhe e ka blu, e ka lënë një kohë se të marinuar, edhe të shofim se si po e pregatit pra Flura. Pra e shohim që e ka shtru një si qese kuzhine, pra folje. Edhe po e vendos mishen këtu. Pra duhet me shtri si peta. Po. Do ta mësojmë edhe një recetë pra të re, edhe një recetë pak më ndryshe, pak më moderne nga Flura. Edhe një pak më të shpejtë ndoshta, merr kohë shumë. Jo. Nuk merr shumë kohë pra për gatitje. Edhe diçka që mund ta gatuajnë edhe ato nëna, ato gra që janë e vërbanesa, se si duket nuk don shumë hapësirë. Jo. Pra në mish e ke hedh veget. Po, veget, biberzi, pak krep. Krep, po. Rozmarin, këtu melmejsat. Këto melmejsat. Tana ka pak, udër të blon pak. Edhe vaj ke? Ja. Jo. Ah, ja. Pra i dëgjut. Kur të shtin for, i qes vaj, kështu si rejsh këtë dhe bat. Pa. Pra i dëgjut melmesa që i ka i dhe aty, e ka blu me mikser, pra me blender ose diçka me qka e bluni, mishin e bardh, është i pazir, nuk e ka zi, apo? Jo, së kom zi. Edhe thjesht po e përdor këtë folje për t'i dhënë formë brumit, sepse është bërë si brumë në një parfume. Po. Normalisht Flura me që është në vendin e punës, ka diçka duke pjekur këtu në furë dhe po i ndihmoj unë të shohim është diçka në rregull apo jo. Po mirë. Është një porosi që ka Flura që janë duke e prit edhe po e shfrytëzojmë rastin derisa ti piqet atje. Ne ta bëjmë edhe një emision të kuzhinës pra. Pra folja shërbeu vetëm sa për t'ja dhënë formën. Çfarë ke me i fut brenda? Kaçkavall edhe karrot gjysmë cilë. Interesant, një kombinim me karrotë gjysmë të zier, pra thjesht ja ka dhënë një valë karrotës. Po. Edhe kaçkavall. Po. Thank you.
dhe tash i japim formën pra formën e rolladës. Po. Sasia, sa mish, atere sa dëshirani me bo rolladën e madhe. Në gjys kilogrami, po ka mish. Po, aty gjys kilogrami ke eva. Po. Pra ka pështjel me gjithë voljën edhe ka dhe një form e me këto pështjel dhe duke si një bombone. Duhet qëndroj kështu ku? Po, po, e më pështjel i tashtin foljet aluminit edhe e vendosin në ujë të vol. Në ujë të vol? Po, mm-hmm. Vlen pak edhe shtërnguhet kjo të ne, mm-hmm. I apet forma dhe të ne është i në forë. Mm-hmm. Pra pasi më pështjelet kështu, me zi, apo veç në ujë të vol, apo e lëshon pak në ujë? Ja, e lëshaj pak më zi. Aha. Pra, unë pështjell me foljen e të dukshme, pra, edhe tani edhe me një litër alumini. Pra, duhet me pështjell mire mirë, sepse kemi me vendus në ujë të nxehtë. Mirë, qetësi. Po presim edhe ujë sa të na vloj, pra kemi vendus në bokalin që vlon ujin. Edhe mi a e dujnë e vanë. Po, po. Uj vloj edhe tash flura të shufim se që ka përbën flura. Se ka bën një fareqit e shumë interesant. Flur, tash pra uj të vanë. Po. Këtu e kam pështjel rolladen. Rolladen. Edhe po i hedh uj të vanë këtu. Sa du të me qëndru kështu? Një 15 minuta. Po, 15 minuta. Po. Pastaj? Është në furr tash. Aha, kështu është në furr, pra. Është në furr me gjithë ujin e val, pra dhe vendos 15 minuta në furr të nxehtë. Në një farfur me sigurizhet kjo. Po. Edhe pastaj e shohim edhe procesin tjetër se çfarë do të ndodh pas 15 minutave. Kaluan pra 15 minuta flura, po, po. Hajde tash po e nxjerrim nga furra. Edhe është zirë, sigurisht së mund me thonë ndryshe. Pra me foljen si që e lam, edhe po e shojmë tash procesin tjetër. Pra po e alargon ujin, po e mbyllim furrën sepse ende kemi punë me furrën, apo? Po. Edhe të shofim se çfarë po bën flura tash. Këtu e shohim edhe një tepsi tjetër, po. I ke edhe pak vaj, pa, po? Vaj, po. Tani ja largojmë foljet. Malisht është e nxehtë, kujdes. Pra e ka marrë një formë. Edhe... Nëse kemë atletë me gërshërë. Tash e vendusin tepsi edhe prap në furr, si më fërgu. Më fërgu. Po. Pra e ke lyme vaj, mbi po. A i hedh vaj? Po. Që veç kështë po. E rotullojmë kështë, pra është lyër me vaj, me që është rotullu aty, e kemi lyër me vaj. Me lmesa, vegit. Edhe sërish në furra. Po, sa pra. Minuta tash? 10 minuta. 10 minuta thjesht sa për të fërguar, po. Sepse qëndroj një kohë në furr, edhe për një 10 minuta ose 15, varësisht se të shohim derisa të merr një ngjyrë, po. Pra. Po. Edhe është e gatshme edhe rollada po. Me mishin e bardhë pulës. Pra, është gati si duket, a? Po.
Hajde, rolada me mishpule. Sa mirë ka marrë ngjyrën, super ngjyrë ka marrë. Super ngjyrë, po besoj që kam qenë edhe shumë e shishme, taman është bërë krokante. Shumë bukur do ka. Pra kjo miq është rollada që falem deri tash. E tash kur e prejim edhe kur e servojm kena me pa dhe shka mu duk me. Hajde ta gjejmë shpejt një thik, një pjatë edhe bëhemi gati për ta shijuar, por normalisht duke pritur pak deri sa ftohet. Sa bukur duket edhe karrota brenda. Edhe kashkavalli. Dur, ma shpejt, se më shkoj ka goja lang. Super e bukur duket. Shumë e bukur duket. Tet shumë shumë e bukur, shifeni miq. Pra duket edhe e bukur me u pa, e sigurisht ka me qenë edhe e shishme me u hangër, po po e presim vetëm pak sa të ftohë sa po doli nga furra. Në fund të emisionit, si zakonisht ju e shihni edhe recetën dhe e shkruajmë edhe një herë për bërësit që ka përdorur Flura për gatimin e kësaj rollade. E tham edhe në fillim të emisionit që Flura nuk është krejt tradicionale. E ka kombinuar shumë bukur edhe atë modernën. Pra ky është një gatim modern. Pra di të gatuaj edhe ushqimet moderne. Flur, nëse dikush dëshiron me pas një të tillë, do të fillosh ta futesh në menu edhe këtë? Po. Pra nëse eventualisht dikush shpejt e shpejt, e vjen shpejt, një musafir, Flura e bën një rrëllat të tillë, edhe ju mund ta kombinoni për shembull me orez. Po. Edhe mund e kombinon me këpurdha, me sos këpurdha. Po, mund e pak sos po, anash, po, pak anash, oriz, pak oriz. Po, qka do? Flura, deshi ti përgatis edhe orizin edhe në susin e kërpudhave, por thjesht unë nuk e lash për ti përgatitur ato, për ti mos ti marur ko më shumë Flurës, sepse të gjithë e dim se si përgatitet një oriz, pra shpejt e shpejt, ose mundesh edhe eventualisht patate në furë, pra, të skuqura edhe të kombinohet mirë me një sos kërpudash. Edhe një speci gjelbër të shkën. Edhe pa. Kështu që do ta shijoj një pjesë nga kjo edhe do ta ndoj recetën pa e lodhur Flurën që ta shtroj këtu tavolinën edhe të kombinojmë gjanat të tjera. Thjesht do ta shijoj një prej këtyre copzave që ka gatuar Flura. Mjek këtu. Pra ta shijojmë edhe ta ndoj thjesht të shije me miqtan. Kjo është edhe e but, edhe krokante, pra jashtë, se edhe u zi, edhe u fërgu. Është i jashtë zakonisht e shishme. Edhe Flur, mos i ke hedhe dhe kërri. Pak, pra ka dhe kërri, sepse e ka marinuar më herët, ka dhe shije në kërrit, është super e shishme. Kështu që ju preferoj ta bëni, unë do ta përgatis gjithsesi, edhe ta fus në menyn e shqipësime, sepse vërtet paska shije shumë shumë të këndshme. Dhe gjithu që vendasni me përgatit një rollat të tillë, atëherë ju bëft mirë edhe uroj që t'ju dalë po aq e shishme si që ka dalë dhe Flurës. Flura, shumë faleminderit të dashur. Faleminderit edhe juve. Shumë. E pash gjithë bereqetin në shtëpi, sepse vërtet je shumë e mirë dhe gjithmonë e gatshme për të gatuar për ne. Faleminderit shumë për ju. Edhe si thot populli, hangshi me luktarit, unë po ha me luktarit meç, kështu që po e mbyll emisionin edhe nuk pja luk të tri a Flurës, po i ha vet. Faleminderit që ishit me ne këtu në programin tonë Kuzhina Jonë. Juftoj që gjithmonë t'jeni këtu pranë nesh, të ndajmë recetat të ndryshme bashkë, qoftë ato tradicionale apo edhe këto moderne,
dhe të shohim pra nga duart e arta të grave tona bashkë dhe të burrave të zot që janë në kuzhinë, të ndajmë bashkë dhe të mësojmë prej njëri tjetrit. Gjithë mirat, shumë shëndet dhe bereqet në shtëpitë.